Në fakt, ka qenë një dashuri e hershme. Pra që kohë sa mund të mbaj mend, gjithmonë kam dashuruar për të parë filma. Mbaj mend që kur kam qenë në klasë të 5 dhe u hap një nga bibliotekat e para në Shqipëri, në Tiranë, kam qenë abonenti më korrekt, abonenti më i apasionuar, ishte divertimenti im kryesor, do të thonë zbavitja ime kryesore. Dhe shikoja pa frik 5-10 filma në ditë. Më tej, gjatë jetës, edhe pse provova disa rrugë të ndryshme, do të thonë provova sportin, provova artet marciale, gjithmonë filmi ishte aty, pra pasi kthesha në shtëpi, ishte ajo e vetmja gjë. Pasi më ka larguar edhe nga vetmia, sepse jam fëmijë vetëm. Dhe gjithmonë përballë ekranit, do të thonë ishte ajo zona ime ku merja formimin, merja kulturë, merja imagjinata, mund të ketë qenë dhe kjo.